Mirë, ne do të përqendrohemi fillimisht tek ajo se çfarë ka ndodhur gjatë ditës së sotme kur ambasadorja e Shtetit Bashkuar të Amerikës Yuri Kim zhvillon atë që është vizita e parë, le të themi, pas zgjedhjeve të 25 prill. Ka patur reagime sigurisht për sa i përket procesit të zgjedhor dhurimeve që ka bërë për rezultatin e Partisë Socialiste, por sot jemi në të tjera kushte. Pra kemi një vizitë bëhet edhe në kuadrin fakt të stërvitjes më të madhe të NATO-s Defender 21, sikurse ne e dim dhe e kemi përmendur në fakt edhe më herët. E gjithsesi, do të përpiqemi që të kemi ndoshta ndonjë informacion për sa i përket asaj se çfarë mund të jetë diskutuar mes kryeministrit Edi Rama dhe ambasadores Yuri Kim, e cila ka qenë mjaft aktive, por edhe e qartë në mesazhet që ka dhënë her pas here për politikën shqiptare, nisur me reforma të cilat janë kyçe dhe është reforma në sistemin e drejtësisë, por gjithashtu edhe momentet e tjera të cilat lidhen mënyrën se si u zhvillua procesi zgjedhor në vendin tonë. Madje duhet theksoj se kanë qenë në terren, teksa kanë në parë jo vetëm procesin e votimit, por gjithashtu edhe momentet e numërimit të votave, madje edhe me ato këshillat. Madje ka thënë her pas here ka qenë në krahët të ambasadorëve të tjerë të akredituar në vendin tonë se ne jemi këtu për të parë të gjithë së bashku procesin, pra po ju monitorojmë. Është pra, janë dy momente, është fitoria e mandatit të tretë Partisë Socialiste, por gjithashtu dhe stërvitja e madhe NATO-s Defender 21, që bashkë veprojnë pra gjatë ditës së sotme dhe besoj të dyja duhet janë diskutuar mes palëve, mes pritësit, që është kryeministri Edi Rama dhe ambasadore së Shteteve Bashkuara të Amerikës në vendin tonë, Yuri Kim. Ndoshta do të arrijmë të sojmë diçka në rrugë zyrtare apo ndonjë reagim, kanë qenë shumë të reagimet gjatë këtyre ditëve, por ato kanë qenë me fokus tek procesi zgjedhor, ndërsa sot do të shohim nëse kryeministri apo edhe vetë ambasada, ambasadorja do të përzgjedhin për ndar diçka, për sa i përket asaj se çfarë mund të jetë diskutuar. Për sa i përket procesit zgjedhor, shprehur më herët, për sa i përket të dy liderëve dhe asaj se çfarë prodhoi pra politika, ndërsa sot është pra takimi i cili është i pari dhe që përkon me këto dy momente të cilat unë i përmenda dhe që lidhet me mandatin e tretë të Edi Ramës, Partisë Socialiste, partisë që ai drejton, por gjithashtu edhe stërvitjen e NATO-s Defender 21. Një moment ky mjaft interesant, në fakt sepse sytë e botës janë kthyer në vendin tonë, ne patëm disa momente delikate në kuadër të asaj se çfarë prodhoi raporti i Rinasit, por gjithashtu edhe deklaratat e forta të presidentit të Republikës Ilir Meta. Kam pamjet në këto momente, i shohim së bashku, jam edhe me kolegun Arsen Rusta. Arsen, ka përfunduar takimi, ne po e shohim Yuri Kim. Përshëndetje Aida, siç mund të shikoni nga pamjet drejt për drejta, sa po largohet ambasadori i Shteteve Bashkuara zënë Yuri Kim, e cila sipas takimit që kemi raportuar më herët, është turimi drejt për drejt me kryeministrin Edi Rama, ndërsa po ashtu është edhe në fokus është Defender 21. Nga ana tjetër do doja të shtoj edhe një detaj pak më herët, këtë takimi është bashkuar dhe drejtuesi politik i qarkut kryeqytetit apo kreu i bashkisë Tiranë Zoti Erjon Velia. Janë këto momentet kur zonja Kim largohet të shoqëruar dhe me një pjesë të stafit të saj, ndërsa pjesa tjetër e kabinetit Zotit Rama është në kryeministri. Është një takim i cili ka zgjatur për më shumë se sa 90 minuta, nisur fillimisht në raportimin që ne bëm, ndërsa ka përfunduar kur ora shënon 11:05 minuta, një takim i cili pritet të zbardhet edhe nga vetë zonja Kim apo ambasadës së Bashkuara të Amerikës, gjithashtu edhe kryeministria. Ndërsa theksoj që pak para përfundimit të këtij takimi është bashkuar dhe drejtuesi politik i qarkut Tiranës Zoti Erjon Veliaj, i cili po ashtu ka qenë pjesë pranishme e atyre urimeve që zonja Kim ka përcjellë në mënyrë drejt për maxhorancën që ka fituar zgjedhjet me 74 mandate. Po ajda. Ja, meqense ne jemi në këtë moment në këtë raportim të drejt për drejt, përmendim pak edhe atë se çfarë ka ndodhur gjatë këtyre ditëve. Thënë kjo në kuadër të deklaratave që kanë spikatur nga ambasada e Shteteve Bashkuara të Amerikës, jo vetëm për reformën në drejtësi dhe organet që po ngrihen dhe që ne presim rezultate, por gjithashtu edhe në proces zgjedhor. Pra ka patur, le të themi, një intensitet të prezencës me deklarata, qëndrime në qendrat e votimit, në qendrat e numërimit, po ashtu. Çfarë ka spikatur? Në fakt, për herë të parë në zgjedhjen 25 prillit, ishte thuajse e gjithë administrata e ambasadës së Shteteve Bashkuara të Amerikës
në teren në rolin e vëzhguesve, por gjithashtu e në trezat e numërimit, qendrat e votimit dhe në grupet e punës, por gjithashtu e në komunikim me subjektet politike. Kanë mbajtur shënim ato parregullsi, kanë mbajtur shënim dhe rezultatin dhe do të ishte dje në fakt në pasdite e djeshme do të ishte reagimi i zëdhënësit të departamentit të shtetit, Nik Pence, i cili më pas u shoqërua edhe nga reagimi i ambasadores së Shtetit Bashkuar të Amerikës zonja Yuri Kim, që rënë në mënyrë drejtpërdrejtë kryeministri Rama, shprehte dëshirën për të vazhduar vullnetin e bashkëpunimit, nga ana tjetër uronte edhe opozitën për atë opozitë fort pra zotin Basha, për opozitën fort, po pse jo edhe për rezultatet që ata arritën. Nga ana tjetër, fokusi i gjithë reagimeve nëpërmjet rrjeteve sociale ishte njohja e zgjedhjes, pra njohja e zgjedhjeve dhe njohja e rezultatit të 25 prillit, çka ndoshta duhet t'i thënë edhe sot, por nga ky takim i përfunduar këtu, ndoshta zonja Kim shkon në selinë e opozitës apo diku gjet, kjo mbetet për t'u ndjekur më pas hap pas hapi, por është një seri takimesh që ajo do të bëj për ditën e sotme për në vijim, dërsa pritet që të ketë diskutim për defenderis e një pjesë rëndësishme, pasi javën e ardhshme këtu mbrin general të rëndësishëm të shtabit të përgjithshëm të ushtrisë amerikane apo forcave të SHBA. Për sa i përket defenderis e një e nisur prej 26 prillit dhe tashmë në vijim për plot 2 javë me komandë në Shqipëri, por në një shtrirje territoriale për sa i përket stërvitjes ushtarake në shumë vende të Bashkimit Evropian, por gjithashtu e në shumë vende të antare të NATO-s. Po ajde. Të falenderoj Arsen, sigurisht ne i kemi përmendur këto momente, ndoshta të duan shumë minuta për kuptuar se çfarë ndodhem në reformën drejtësisë dhe çfarë presin amerikanët, edhe nga zoti Rama ndoshta. Qëndrojmë dhe pak, unë pres për të shkuar tek selia e Partisë Demokratike për të informuar ndoshta edhe ty, atje jam mbledhur disa simpatizantë apo le të themi të cilë janë kundër asaj se çfarë ka ndodhur, por gjithsesi çfarë ka sfidë thën shkurt Edi Rama? Dhe çfarë kërkojnë amerikanët, çfarë kërkojnë ndërkombëtarët të reforma në drejtësi, Arsen? Ajo çka kërkojnë investitorët më shumëti, pasi Shtetet Bashkuara të Amerikës janë financuesit më të mëdhenj të reformës në drejtësi, është mos pengimi i rrugës së kësaj reforme, për shpejtimi i kësaj reforme, nga ana tjetër është edhe ndëshkim për cilin do atyre që kanë shkel ligjit, qoftë pjesë e kabinetit qeveritar, qoftë ish pjesë e kabineteve qeveritare, por gjithashtu kushdo zyrtar në çfarë rangu tjetër do duhet përballet me drejtësi, nga ana tjetër është për shpejtimi i ritmeve të reformës në drejtësi. Kujtojmë këtu që për herë parë kishim dje sekuestrën e pasurive të një prej simboleve të institucioneve të drejtësisë, se ish kreu të gjykatës kushtetuese, zoti Bashkim Dedja, ish antarit Fatos Lulu, nga ana tjetër edhe ish antarit gjykatës lartë zoti Shkëlzen Selimin, ndërsa për të përmendur nga kjo pjesë është edhe një vendim i gjykatës kushtetuese i marr pasdite djeshme, është rrëzimi i kërkesës së shoqatës së ndërtuese, të cilët kërkonin heqjen e taksës 3% të strehimit social, por nga ana tjetër gjykata kushtetuese ka lënë në vendim atë ligj të qeverisë shqiptare të miratuar më pas edhe nga parlamenti, ndërsa pritet që për sa i përket suportit të qeverisë dhe majorancës së re, e cila lindi nga votat e 25 prillit, kuptohet edhe kush do tjetë ministri i ri i drejtësisë, ministri i ri i mbrojtjes, por gjithashtu edhe ministri i ri i ekonomisë financave, si tre nga hallkat kryesore që Shtetet Bashkuara të Amerikës punojnë ngushtësisht, përfshi dhe ministrinë e brendshme, e cila është një ministri e rëndësishme e linjës për shkak edhe të operativitetit në terren të shumë funksioneve, por edhe shumë investimeve që bëhen, përfshi dhe ato që Shtetet Bashkuara të Amerikës tashmë kanë. Kaskada në pjesën e ndërtimit të hidrocentralit në zonën e Dibrës është një ndër investimet më të rëndësishme të SHBA-ve dhe ata kanë kërkuar që të ketë stabilitet, të ketë ligj, rend dhe drejtësi, të ketë edhe një përmbyllje të procesit të njohje kompensim pronave për shkak se janë ndër hallkat kryesore. Sigurisht e kanë patur pasherë si shqetësim investitorët amerikanë. Mirë, falenderoj Arsen, zhvendosem tek selia e Partisë Demokratike.